Selamu aleykum. Krijesa njeri synon gjithmonë që të ndodhet aty ku i duket se e ndjen vetën komod, aty ku i duket se është mirë. Gjatë gjithë jetës e përcjell dëshira për të qëndruar afër dikujt të cilit do t'ja shoh hajrin. Mund t'jetë ai një njeri i pushtetshëm, apo mund t'jetë një njeri i dishëm, apo mund t'jetë një njeri i pasur, apo kështu me radhë. Megjithatë, është e pamohueshme se nuk ka nder dhe privilegj më të madh për njeriun sesa të arrijë pozitë e cila do të jetë për te afërsi me Allahun fuqiplot. Pra, njeriu është ai i cili i afrohet Allahut, ndërsa Allahu afërsinë e vet i ja kalon në dispozicion secilit. Pra, çdo njeri prej neve është i lirë të zgjedh, dëshiron ta ketë Allahun afër apo jo. Ndërsa Allahu i madhruar le që na është prezantuar neve nëpërmjet të shpalljes, duke na treguar për veten e tij, duke na u prezantuar me emrat dhe cilësitë e tij të panumërta, të shumta, që gjithnjë ngacmojnë tek njeriu dëshirë për të arritur shpërblimin e Allahut fuqiplot dhe për ta merituar mëshirën dhe kënaqësinë e tij. Por Allahu në mënyrë të veçantë pastaj na tregon edhe për afërsinë e vet. Kur e shfletojmë Kur'anin, do të hasim në ajetet që flasin për agjërimin dhe pas tri ajetesh që flasin për agjërimin vije një ajet i katërti në atë renditje në cilin Allahu i madhruar thotë kështu: Wa idha sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qarib. Kur të pyesin ty robët e mi për mua, un jam afër. Në këtë formulim Allahu madje nuk thot thuaj un jam afër, por për të treguar afërsinë e vet edhe në tekst e heq fjalën thuaj edhe tregon vet, pra pa e autorizuar asnjërin të thot Zoti është afër, por Allahu vetë drejt për drejt na tregon unë jam afër. Dhe kur Allahu thotë unë jam afër, ne nuk kemi se si ta kufizojmë këtë afërsi të Allahut. Nuk kemi se si të ndjehemi të privuar vetë apo të konsiderojmë se ndonjëri mund të jetë i privuar nga afërsia me Allahun fuqiplot. Për arsye se Allahu është afër çdo njerit i cili synon dhe dëshiron të jetë afër Allahut fuqiplot. Allahu i afrohet secilit jo për aq, mirë po edhe për shumë më tepër se sa dikush dëshiron edhe synon t'i afrohet Allahut të madhruar. Na ka treguar i dërguari Muhammed sallallahu alaihi wasallam në një hadith në cilin i rrëfen fjalët e Zotit të plot fuqishëm, kur thot, kur më afrohet robi mua një pëllëmb, unë i afrohem një bryl, kur ai më afrohet mua një bryl, unë i afrohem një pash, kur ai afrohet ndrejtimin tim duke ecur, Allahu thot, unë i afrohem ati duke nxituar. A ka mirësi më të madhe se kjo, se sa Allahu i madhruar të na afrohet ashtu si duhet. I dërguari sallallahu aleyhi vesellem në ka të reguar se kjo afërsi bëhet akoma më e madhe në Ramazan. Dhe njëriju duhet të përfitoj prej kësaj afërsie. Kur je afër me dikend, e shfrytëzon afërsin të ndë për ta shëndruar atë në përfitim personal, në nder dhe privilegj. Këtë duhet ta shfrytëzojmë ne pikrisht në këtë muaj të Ramazanit, ashtu që të na vijë Ramazani dhe të dalë, të largohet prej nesh e ne të jemi të falur, ashtu sikur se ka thonë i dërguari Muhammed sallallahu alaihi wasallam, i raft hunda në tokë ati të cilin e ka arrit Ramazani dhe ka kaluar Ramazani e nuk janë falur gjunahet. Pse meriton njeriu të mallkohet në këtë formë, pikrisht për shkak të mosgatishmërisë së tij për të përfituar nga Ramazani, e që është një gjë fare e lehtë për secilin, mjafton vetëm që të dëshiroj. Pra, Zoti i Madhreshëm na mëson soft që të bëjmë vepra të cilat na afrojnë tek mëshira e tij.